E njerëz jam shumë e gëzuar, po kur them shumë e gëzuar, dua të qaj, po s'më qahet. Më në fund e bleva dhe unë iPhone 17. Të më bëj hallall eh, lopa që shita. Ça të bëj e shkreta ajo. Po edhe unë ça të bëj. Kur bleu iPhone, çupe bajames, po unë ça mungon e ma, kush ba pjell, ma gomarje. Do ta hapim së bashku. Wow. Super. Ky nuk është iPhone 17, është iPhone 17 Pro Max. Po më duket eh, ma paskan sjell me defekt se ma paskan sjell mollën e kafshuar. Po ti e pa buks. Tek molla ime gjete. Vetëm ti ke dhëmb ta kafshoje, ne tjerë s'kemi, ha? Ky imi është iPhone 17 Pro Max i tipit Bravo Natural me shije molle. Kështu që ta pi gëzuar. Më fal, ta përdor gëzuar. Nuk para kam njerëz që më marrin në telefon, po kur të dal, do bëj sikur flas me ndonjë. Unë do flas me veten time, po. Tashi, duhet i bëjmë çik reklamë edhe mollës. Se ne për këtë gjysmë molle e shitëm gjithë atë lopë. Qa bën mirë? Mirë, mirë, kur do dalësh? Se unë dola. E, haj, haj. O, po do më nderoj rrugës kjo mua, moj.